Përshëndetje njerëz, se vini në kanalin ton. Ne jemi Couple.rn, edhe sot po fillojmë me një video të re, me një vlog aty. Siç e dim të gjithë, njerëzim, nuk e festojmë Shënvalentinin, por disa lule për fletë ditës së dashurisë, ja kemi bler gruas. Trandafila. Merri më një shats. Thank you. Vofshin mirë. Që ta është qasë pjesën që e më ka bërë Rinori si surprise. Edhe pësa unë zjam ishë për surpriza. Hips është për surpriza, për një me ishë. Njerës. Look at this man. Look at this man. Taran, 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 taran. Tadam, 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 tadam. Happy Valentine's Day. This year, Bucks is coming. Po qa fe për romantik paga? Hiç nuk ka për surpriza, dhe më thonë... Kërësura ja kom ble njerës, kom menu për ta, edhe e kom kryu obligimin tam se qytetarë e Kosovës. Balej, ej. Edhe, qërta. Edhe... Pa talim pak, Po shëtitim edhe të bujmë një vlog gjatë gjithë ditës. Po dalim pak për që ditë, jo që për me festu, po veç mase orë ditë dashurije. Ai gara, po bëjë në ka dalim për që. Kjo është outfit jam për sot, çantën e ku marrë të bershka. Pantullat i ku marrë të nuk e dhja zvet. Qështa. Kena dol njerës të në ditë e patëm edhe kena gjithë kuën kur është kolona ma e modhja në Zvicër. Ora 4, krejt e krynë punën, dhe tash po dolin. Like, qërë Luke jam e shami. Hai Luke! Bebe, ku marru setran. Asa tjetrën se koma. Kënë me hje. Ja ty bo në sansi. Dhe shto, ja? Kërë se bjede të shtonë. Shit happens! Njërë. Në qësha arrova setran. Po jo, e ku menu që e kom palmanjezin më, pa? Jo, e më ke pas në pos. A tjetërën arruan kërëtë dë njëpi. Në më dhëmë. Se dhe kërë të zotë i bombardoj. Bombardoj. Ani ja, së përrim gëtë. Ajde vare, po da një. Kërësurë më knoqë, kërësurë a knoqë si jam bëtë gjitha. Mërdinja, së mërdinja, mëjtë më një dhe më shanë. E, shkurë, të është, patëm në vëjtë, shtë në të është. O, sa njëri ku ka dollë me festu, o, zë. Në nësë kam. Njërë të zësko vaksinën e dy, në do të pëllën së të jashtë. Me piti që ka në star battle. Qërë një njërë si për gjëna. Shaj të përësi të vetë? Ishtë të bëmë një hasë në barë. Ok, në barë. Që këta përësit me një tomel ekstra. Ja, super. Që apshan hafër mil. E jo, se me marrë qëto 4 frangë gjysh. U jem ka të cukë. Kërshan e blenë që kopi ko, e blenë 1 frangë
Një frank. Kafja preferon e njëmëzës Starbucks. Jo që jakon ma qaq, po e kafish për rëklon. Së është e dhe kërë s'kom të në që më kërë në mas shumë të kërë në njëmë. E pse e blen? Në kona, po e më njëmë. Njerës dy kafe 16 franka, po në ashtë fest nuk ka për ditë. Fest? Fest e leshit. Njerës për ndryshe që tu është një pjesë shumë e fleqë të cëri është qendra, po këtu më lidhen do më thonë njerës ma katastrofishe, goti qdo natë pi trolaf të natë zezë. Së mu i pa thonë që ta njerës e mora që të berry hot chocolate kështë e mirë, veç katastrofë ku ka kështë që kush, për si Starbucks që ta fshi një pilistës. O njerës sa njerë ishe dashmonë, sa njerë ka blejt ljubja, o my zot. Sa ka Maja se për shkak i burrën e furt. Njerës për këtë ditë të madhe, kam shku një poezi për dashurinë time. Hajsa. Njëmëzë. Kofta. Kime njëmëzë, ditën për të pash. Nata u po ditë. E dita u po natë. Një jetë ranë. Dhe hëna më dreqojë. Tjeli rëzëj dhe shi të di. Mendova që ishin lëtë të mi, por jo, ishte aja fjana që quen në shërëgjë. Ah, isa e brunda! Ai shkoj se ja, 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 Pashtë më zdojve njo. Kuku e atë të të zot, jem ka tukna. Nalu? O, jem ka tukna. Qërë? Tana këtu. A ikim? Ja, për kësëll kuqe. Po jenë që zohë, për porës. Që njerë së shumë, e mblejë. Së kërë qëtë më hungë. Danke. Kam. Çe dia çatë? Çe bëti mbledhë shoqë. Os. Os, ti se u gatu na. Çe po me Kosovës? Kjo i Kosovës e njës. Ik mëre. Ciao. Danke, qis. O zote, e thot në barke nga min. Ashte jemi të vazhdu, kena me blje do artikull se do me maru ma vonë në shpe do kok. Kena me maru indish noodles, kena indish amnive poshtë në malën zëtë. Kinezisht, kinezisht a japonisht, sa të më interesu, jena të bu noodles mas në shpe, më ka ngri goja. Edhe që kjullu që ka jeme për Shenvalentin, o ka dënë më më qumë me blje 2-3 sene, kom nevoj me blje të shka. Edhe o ka dënë më më qumë për Shenvalentin. Njerë sa e dini si i kalzo vë Rinori pse egziston Shenvalentini, lu që ka dënë më ju kalzo pse. Lëgruj.
Se ngoni, u konë u konë muati njëherë një qift edhe ju në konë sheni me Valentinin edhe ju ndashuru e kur ju ndashuru po të komoroni t'ju në konë të dhët edhe kur ju ndashuru bo shen Valentin Hours later. Okay, njerëz, çta shpiu kallzoi I kum bë sanet hazër, I kum lë, këtu I kum lë krejt, edhe këtu I kum bë sanet hazër, çtash I grim, I prim, edhe I qesim këtej me një ven, edhe çes kamerën çani onësh, po më mujtë më pas se çysh I kum bë. Unë bëj noodles çysh I bëj onë gjë, çshtë rinorët ja kanë më shumë ti, kështu që planisim. Shenja është edhe një fëmijë. E kemi edhe një tanjer, sonte kena me bo Valentine's Day bashkë me... Panike. Okej, qëto ka duket për fundimi noodles? Dhe pianisim me hongër se jam unë, se s'kom hongër se t'ish. Edhe që pianisim edhe shihemi mas t'i. Shumë fort I ka duket.